Shiroka në sezonin turistik do të ketë parkingun e saj të ri publik. Një fakt i tillë është pohuar nga kryetari i bashkisë Shkodër Benet Beci, i cili ka inspektuar punimet që po kryen nga ndërmarrja e shërbimeve publike bashkisë Shkodër pranë objektit që u shem nga ikëmet e pak muaj më parë. Ky shesh do transformohet në një hapësirë publike, e cila do shërbejë edhe si vend qëndrimi për autobuset e turistëve që vizitojnë këtë pikë turistike. Kën fakt është një hapësirë publike që mbasi ndërhyrjes IKMT-s ka qenë shkatruar, dëmtuar, kështu që menduam që të bëjmë ndërhyrje si bashki për ta sistemuar territorin e për ta kthyer në shërbim të qytetarëve. Ka shumë mundësi që projekti që po përgatisin ka të bëjë me krimin e një parkimi në funksion të Shirokës. Është shumë problem parkimi në Shirok, kështu që kjo hapësirë mund t'i ndihmojë dhe është afër sheshit të Shirokës që mund të jetë shërbim, mund të lehet makina këtu dhe pastaj të lirohet sheshi Shirokës nga makina dhe trafiku i madh. Puna për rehabilitimin e plot të kësaj zone ka nisur pak ditë më parë, ndërkohë që parkingu publik i pari që hapet tashmë me iniciativë të bashkisë Shkodër do të jetë gati brenda pak javësh, kohë e cila korrespondon edhe me rritjen e fluksit të turistëve në zonën e Shirokës, duke mos sjellë më bllokimin e çarkullimit të mjeteve në këtë zonë turistike të Shkodrës.